kërpudhave dhe karkalecave, do të ham edhe insektet. Kjo fal vendimit që është marrë nga Bashkimi Evropian, një dritë jeshile që pritëm ka hyrë në fuqi në datën 24 janar të këtij viti, për të lejuar si ushqime të treta të çuditshme edhe insektet në dietën tonë ushqimore. Pikërisht ky vendim, janë 4 lloj insektesh të ndryshme, ka shkaktuar polemika, skepticizëm, mendime të kundërta, debate. Sa herë që postohet një lajm i tillë, po të shohësh komentet janë nga më të ndryshmet. Do ta diskutoj këtë tematik me Altin Jokën, që është nutricionist nga Suedia, do ta kemi në Skype, se si ka ndodhur rreth vendimit të Bashkimit Evropian, por edhe të një vendimit të mëparshëm që në 2018-ën, ai ka bërë një shkrim dhe një analizë shumë të gjatë pikërisht të përfshirjes së insekteve në dietën tonë ushqimore, do të mësojmë më shumë për këtë vendim. Përshëndetje Altin. Ju përshëndet, faleminderit për këtë. Faleminderit gjithashtu që je në Skype me ne. Një nutricionist me shumë argumenta, shumë profesionalist dhe i përgatitur për çdo temë që lidhen me shëndetin. Kemi zgjedhur këtë vendim, të cilën kishe postuar pak ditë më parë edhe në Facebookun tënd, si është pritur të paktën aty në Suedi ku ti ndodhesh, ku jeton? Në përgjithësi, në gjitha vendet nordike nuk është se ka një reagim të lartë, sepse janë shumë të babruar popullatat tek autoritetet. Pra, fjala autoriteteve këtu është ligje dhe merret me mirëqenë kushtore. Plus që autoritetet japin transparencë. Por në vazh të kësaj pyetje që ju ushtroni, përgjigja ime nuk mund të ndikojë ndoshta fare tek as përgjigja ime as kujdoj tjetër tek vendimi që ka marrë autoriteti i sigurisë ushqimore europiane, sot ajo është kryer në një vendim. Sido që tjetë, prap janë shfaqur shqetësime të ndryshme nga ulëmtues, ka qenë shumë skeptik, ashtu si që jam dhe unë, pasi shumë nga këto organizat, ose kjo organizat ka vendosur shumë ushqime në petkun e sigurisë, në kornizën e sigurisë, si të shtënë më parë dekada për sheqerin, për mishin e fermave me hormone, apo me antibiotik, apo me pijet me gaz, lëndjet, apo dhe kosmetikën, e cila janë të sigurta, por ne sot e dim nga studimet rolin negativ që kanë organizëm të gjitha këto produkte, që nga kozmetika dhe tjerët. Që unë jam skeptik, ndoshta edhe pse këto ligje nuk janë vendosur sot, kanë qenë në 1997-ën që Bashkimi Evropian ka vendosur ligjet e para për vendosjen e këtyre insekteve, po kryesisht në restorantet aziatike. Po, që kanë një kulturë tjetër gastronomike dhe që janë përshtatur pak a shumë me këto lloj ushqimesh. Po, dhe vazhdojmë të tutje në vitet 80, në insektet ne kemi prodhuar ngjyrosës dhe aditiv për ushqime tona të paketuara, pra në industria ushqimore që në vitet 80 ka përdorur. Vetëm në vitin 2017, Bashkimi Evropian vendosi anekse të caktuara për ushqimin, përdorimin e jodit të brorëve të gjallë apo të gordhur në produktet ushqimore. Në 2018 në morë një vendim që insektet mund të futen edhe tek mielli, dhe në 2021 në fut krimbi i parë tek mielli, dhe tani janë rreth 6 insektet e tjera që janë në proces miratimi përveç 4 të tjera. Përveç 4 që janë miratuar në datën 24. 4 dhe janë dhe 6 të tjera, mos harojmë që në botë janë rreth 2004, po janë 6 të cilat janë në priti për të miratuar. Dhe mos harojmë që në botë sot janë rreth 2111 insekte të listuara të cilat janë në përdorimin ushqimor. Pse mendon se është marrë ky vendim? Çfarë benefitesh, përfitimesh do të ketë popullësia duke përfshirë insektet në ushqime? Kjo bëhet sipas disa argumenteve për të shtuar nivelin proteinik dhe uljen e karbohidrateve në konsumimin e ushqimit, e dyta për arsye të ngrohjes globale dhe për të reduktimin e problemeve të mjedisit, si arsye tim. Dhe është parë dhe normalisht edhe si biznesi të armes, duke lehtësuar shumë produkte të cilat të ulin edhe në nivel kostos, rritjen e popullsisë në botë e tjera. Pra janë shumë faktorë të paktën, sepse kjo është hedhur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, fillimisht si ide, para shumë dekadash, dhe gradualisht në bisedime midis shkencarëve në. Këto insekte, Altin, kemi ndërprerë ndoshta të internetit, do të kultivohen, se ndoshta kjo ka qenë dhe një nga pyetjet e komenteve të ndryshme që kam lexuar, se po të ishin bio, haj se mund të kishte një rregullor, apo e ka vendosur autoriteti sigurisë ushqimore. Po, fakti që këto nuk do të jenë, le të themi, natyrale, po do të kultivohen, shton pak dyshimet.
Po, do kultivohen dhe kemi një studim të disa ulumtuesve italian, të cilët kanë bërë një ulumtim në zonat aziatike, kryesisht në Tajland, të 300 fermave të kultivimit të insekteve dhe kanë parë disa problematika. Kanë parë që këto insekte ushqeshin me kafshë të ngordhura, ushqeshin me jashtëqitjet e këtyre kafshëve dhe duke krijuar dhe probleme me salmonelën. Dhe këta mendojnë që mund të transportohen në zinxhirin ushqimor të njerëzve. Përveç kësaj, këta ulumtues italianë, të cilët bënë një studim në 2019 në këto ferma të kultivuara, pan që një pjesë e këtyre insekteve ushqeshin nga element që toka kishte nivele të larta të metaleve, të rëndave dhe pesticideve, që mund të kalojnë në organizëm. Por, është hedhur poshtë nga disa studiues të tjerë, sepse këto do kalojnë në përpunime të larta dhe të certifikuara dhe thonë që do jenë të rregullta ose të pastëta. Për shembull, nëse bëjmë një përfytyrojmë pak a shumë gatimet që do të kemi në tryezë kur të provojmë plurin e insekteve, cila do të jenë? Për shembull, do vëmë biskota, mielli do të jetë me plur insektesh, me Do jenë biskotat, do jenë pastat, pra makarona, do jenë ëmbëlsirat, do jetë një pjesë e çokoladave, do jetë një pjesë e salcave, do jetë pra çdo element i cili ka përpunim miellin. Por mos harojmë, nuk do jetë i gjithë me insekte, do ketë përqindje të insekteve. Po kjo i hap rrugën që mund të ketë një miksim të insekteve. Dhe një nga elementet kryesorë që kanë hedhë disa ulumtues, thonë që kitina, një nga përbërësit që është një karbohidrat strukturor me bazë azoti, që gjendet në insekte, mund të shkaktojë probleme negative në organizëm, të paktën sipas studimeve të vitit 2013 nga studiues shumë prestigjios. Por përveç tyre, bakteret e dëmshme si salmonela që thatë, por mos harojmë dhe shumë nga këto antropod, të cilët përfshin insekte, shkaktojnë reakcione alergjike të individ të ndjeshëm dhe nuk duhet anashkaluar. Unë kam parë që në këto studime janë shumë empirike një pjesë e tyre dhe nuk japin vlerat, pra shkojnë vetëm vlerat që japin organizëm dhe nuk japin efektet, elementet pasojat. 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 Por, duke u bazuar në aspektin e sistemit imunitar që është diskutuar, ne sot e kemi një argument. Aziatikët nuk kanë një nivel të lartë të sistemit imunitar dhe ne e pamë në gjendjen e Covidit, kur ata ishin të raskapitur si trupa dhe shumë ulumtues thonë që një pjesë e disa sëmundjeve të rënda dhe pandemive vin pikërisht nga zonat e Azisë, ku dhe një pjesë lidhet me aspektin e ushqimit dhe të dietës tyre. Po këto plura do futen në formë xheli, do futen edhe në format e suplementeve. Pra do futen edhe në suplementet ushqimore, është menduar. Edhe në formë e gjelip që do jenë për industrinë ushqimore në të ardhme. Mund t'i përmendim, ne kemi disa foto të katër llojeve të insekteve të cilat janë miratuar pikërisht në datën 24 janar nga Bashkimi Evropian, nga Autoriteti i Ushqimit. Janë katër llojet e insekteve që kemi në foto. Si do të përpunohen? Këto do të thahen dhe më pas do të bluhen për të bërë miell apo jo? Faktikisht, deri tani janë tre rrugë që mund të bëhen, që mendohen të krijohen në formën e miellit. Megjithatë, rruga më kryesore është që dikush thotë që do hiqen edhe pastrimi i zorve, sepse mund të shkaktojnë probleme, pra që mos ketë tek ka parazit, tek ta mfal insekte, do kalojnë në proces të tharje, dikush thotë do kalojnë në proces të furave, dikush thotë do bëhet në proces lagështire fillimisht, dhe pastaj do kalojnë një proces trysnimi dhe shtrydhje. Pra, janë disa procese që ende nuk janë vendosur se si do, pasi edhe si teknologji kjo nuk është shumë, ka shumë kohë. Shumë e thjeshtë për të realizuar, se janë insekte të vogla dhe kush po e mendon tani se si do të bëhet procesi pastrimit dhe më pas gjithë përpunimi dhe gjithë format halka që do të ndiqen derisa të vinë në tryezat e konsumatorve. Edhe me kosto të ullët, mos e harrojmë. Do ullët shumë kosto e produkteve, po unë jam kundër kësajt në aspekti personal gjithmonë, sepse nga studimet akoma nuk ka dalë diçka shumë e rëndësishme që themi që duhet jemi kundër ose jo, po të bazohemi në studime. Por nga disa indicie, duke u marr, po edhe nga kultura e të ushqyerit, pasi ne dimë që historia e konsumimit, historianët e ushqimit e kanë parë që historia e konsumimit të insekteve nuk ka ardhur si diçka e kënaqësie, po ka ardhur dëmshmëri. Po, ka në bazë të urisë të lartë që ka pasur në ato vende. Edhe nga uri e lartë ka pasur, janë bërë disa studime të ulumtuara shekullin e parë, të cilat kanë pasur probleme alergjike dhe të dëmi që shkaktonin këto insekte. Por gradualisht, duke u përfshirë edhe në ADN-n personale, duke u trashëguar dhe gjenetikisht nga brezi në brez, këto janë eliminuar gradualisht. Por ajo varet nga kultura, trupat fiziologjike janë të ndryshëm, metabolizmi është i ndryshëm. Reagimi i trupave është ndryshëm, padyshim.
Pritet për tu parë Altin apo jo, si do të implementohet dhe si do të jetë reagimi në popullat, qoftë nga ana e efekteve shëndetësore, qoftë nga shija, ndoshta të shija nuk ka ndonjë ndryrje të madhe, sepse do të ketë edhe përzierje me miellin edhe produktet të tjera, por gjithsesi për pasojat mbetet për tu parë. Shumë pak ditë ka që është miratuar, le t'ia lëm kohës për ta parë. Kjo ka që 2021 që janë prodhuar, është prodhuar mielli i parë në Europë. Ka që është testuar, është provuar në gatime të ndryshme. Është provuar, testuar dhe është në treg. Është në treg, ka që në 2021. Me sa lloje insektesh është mielli në 2021? Është vetëm me një lloj krimbi aktualisht. Vetëm me krimin, pra vetëm me një, po të futen 4 të 24 janarit edhe 6 të tjerët që pritet të implementohen, është për tu parë pastaj. Është për tu parë dhe këtu kemi një problem që në etiketa që mendohet të shënohet mbrapa, më thoni kush nga njerëzit i ndjek kaq shumë etiketat, një pensionist apo njëri i vjetër apo një që nxiton në ushqime për të marrë produktet në kaq shumë produkte që mund futet, kush do ta shikojë etiketën pas me ato gërma. Mos harrojmë elementin e dytë që krimi i etiketave, krimi i mashtrimit të etiketave është nga krimet më të rënda dhe nga më të mëdha sot në botë që po bëhet. Kështu që mund ta anashkolohet kjo fakt edhe mund të dali me probleme ndoshta. Është vërtet Altin.